14 dhjetor 1927, në stacionin e kufirit Jugoslavo-Bulgar të Dragomanit, Kryeministri i Republikës Popullore të Shqipërisë, General Kolonel Enver Hoxha, shkeli në tokën bulgare. Turmës që kishtë dalë për ta pritur në stacion, General Kolonel Enver Hoxha i drejtoj këto fjalë. Jam tepër i lumtur që vinë në vendin tuaj dhe u sjell përshëndetjet e nxehta të popullit shqiptar. Bulgaria e Dimitrovit dhe Shqipëria e Re Demokratike ecën në të njëjtën rrugë dhe popujt tanë kurrë nuk janë për të ndarë. Stacionin e Sofjes. Presin personalitetet e larta zyrtare me në krye Gjorgj Dimitrovic. Vëllazërimi, barazia dhe bashkëpunimi demokratik në Ballkan përbëjnë fitoren e shtrenjtë të luftrave të pike të shqiptarve, jugoslavëve dhe bulgarve për çlirimin nga zgjedha hitlerofashiste. Ikë një më larkë mbetë nditët kur imperializmi italian ishte futur thellë në trupin e Shqipërisë së vogël me qëllim që ta bënte atë një kreurë të agresionit italian kundra Ballkanit. Sot Shqipëria është avantpost e kështjellës të madhe të forcës të paqes dhe përparimit në Ballkan. Deri në vdekje, ndaj kauzës së madhe të paqes dhe demokracisë së vërtetë së sa General Kolonel Enver Hoxha, të dy popujt tanë janë të vendosur të ecin krah për krah në rrugën për një jetë më të lumtur. Të cila marrëdhënie si ato që ekzistojnë ndërmjet popujve tanë dhe popujve të Jugosllavisë së Re, përbëjnë një faktor me rëndësi për forcimin e demokracive tona popullore dhe për forcimin e paqes së vërtetë në Ballkan dhe në Evropë. Kujtanë sa Gjorgj Dimitrovi janë të detyruar ka që historisë dhe brezave të rinë të ngrejnë bashkë me popujt e Jugoslavisë një front graniti që nga deti zi gjerë në Adriatik, që nga Varna në për Sofje, Belgrad deri në Tiranë. Vari i dëshmorëve të partizanë. Thank you.
në luftën e përbashkët kundra fashizmit, pra në bitë më të mirë të popove të Balkanit. Lavdi e përjetëshme herojve të rënë në luftën e popullë. Në president, kryetari i presidiumit të asambles të madhe populore, dr. Mincho Neqe, priti antarë të delegacionit qeveritar shqiptar, ne u dorëzoj dekoratat populore. Urejësit të delegacionit kryeministit Republikës Populore të Shqipërisë, general